Kemi me Vleri Krasniqin i cili po deklarohet. Nuk ndërmend që të bëj asnjë veprim për të zhbllokuar situatën të cilën e ka krijuar vet. Përveç që patëm edhe një reprizë të episodës 17 tashmë të bllokimit me çështjen arbitrare dhe imponuese të tyre, sot patëm një zhvillim vërtet papranueshëm. E para punës, deputetët e partisë që ka dalë para në zgjedhje nuk erdhen as me kohë. Ju e patë ishin 45 minuta vonë dhe kur erdhen patën një kërkesë që në mënyrë të organizuar ta shkelim rregullore. Do të kërkesa e tyre ishte që në kundërshtim me rregullorën që thotë se duhet mblidhemi çdo 2 ditë derisa të konstituohet kuvendi, ata kërkuan që të mblidhemi një herë në javë. Këto janë 2 probleme. E para është krejtësisht e papranueshme me bëni kërkesë të tillë për me shkel rregullorën me vedije deputetët e Republikës Kosovës. Dhe e dyta, kjo tregon që vullneti i tyre nuk është në asnjë mënyrë me tentu me bë zgjidhje apo me lëviz përpara, po thjesht këto përsëritje, këto repriza mos më marr çdo 2 ditë, po më marr çdo javë. Vërtet është përkeqësardhje kjo mungesë totale e përgjegjësisë karshi qytetarëve që i kanë votuar në radhë parë, por edhe ndaj gjithë qytetarëve pavarësisht përkatësisë politike. Ne po e shohim që Kosova çdo ditë është duke humbur, edhe në aspektin ekonomik, edhe në atë politik, edhe në atë diplomatik. Ne kemi mbet një vend i izoluar. Hiç më larg se në Tiranë, dje ishte mbledhja më e madhe e gjithë liderëve evropianë. Dje na gëzon fakti që Tirana është ndruar në kryeqytet të Evropës, ndërsa në Kosovë deputeti Kurti, si është kryeministër, pati një takim tjetër ndërkombëtar me disa trin socialist nga mbar bota. Kjo është dallimi kur ke qeveri e cila vërtet është funksionale, e respekton verdiktin qytetar dhe punon për vendin, edhe kur ke një kost politike që dele para e nga ky pozicion tenton ta bllokoj vullnetin e gjithë qytetarëve të vendit. Unë shpresoj shumë që ndodh diçka që kjo të ndryshoj. Ne si Partia Demokratike e Kosovës kemi dhënë jo vetëm gatishmërinë tonë, por edhe propozimet e iniciativat të cilat deri tash janë refuzuar sipas veprimeve nga ana e lëvizjes vendosje, por në këtë situatë që jemi, vendi do të shkojë duke degraduar dhe me tutje, dhe vërtet kjo është përkeqësardhje. Por në unë besoj që ju keni qenë këtu dhe më keni përcjell në gjitha deklaratat e mia. Unë këtë kam thënë tashmë 3-4 herë që Partia Demokratike e Kosovës përveç zonës Haxhiu nuk do të votoj për asnjë propozim që mund vi si zaventësim i saj e që është ish ministër i qeverisë Kurti 2. Asnjë antar të qeverisë nuk do ta votojmë për pozitën e kryetarit kuvendit. Ju kam thënë më herët, nuk ka të bëj personalisht me një individ, si që janë mundu që ta interpretojnë, ka të bëj me parimin, sepse ne besojmë që ata të gjithë janë shembujt ma eklatant dështimit dhe degradimit vendit. Kështu që është një qëndrim që kam shpreh publikisht disa herë tashmë, duke përfshi edhe në takimin që kam pas me Zotin Kurti edhe në takimin e përbashkët e presidentja.